Përshëndetje, keni nga thyri të Adriel Sala këtu me sajtin ton Kids Planet. Të nderuar që mos harroni me kliku butonin like, subscribe, share, comment edhe linkun në description edhe në komentin e parë, domethënë tek ky sajt ku i merrni 3 kesa free. 3 kesa free për juve, kështu që ju e deni as e deni, vetë se me kliku dhe më regjistru në këtë faqe. Na do shkojna me një herë tek ku na hupi më ne? A jena në rregull apo? E. Na do shkojna këtu te Kes Planeti edhe po shihet që i kena veç 22 balance edhe na po shkojna pi depozitojna, mos harroni. Promon këto Edmond edhe na po ja fusmi një 100 sot. Edhe të shkruajna qëto me edhe në Paypalit. Është mirë? Super. Tash që telefon më mësh. Mos harroni çuna like, subscribe, share, comment edhe pe kollëm atmosferën çto ket. Edhe na po vazhdojna vetë se me bo unboxing. Në Case Planet, dhe më thonë, kena shumë sene ndryshme. Qëto janë giveaway edhe store, për shembull, këto giveaway ku mujna me zgjedh për çdo ditë kanë jo, jena në ditën e dytë shpeshini edhe vetë, që to ka konë GG, nice try, s'kena shumë, edhe na mujna mi bo edhe unboxing disa kesa tjerë, që mujna mu kop fort. Hajde që tjetra. Edhe këqyrëm na e sen tjetër, qa kena m'ju kallzu tjetër është edhe, më thonë, këto janë giveaway edhe store, qëto janë giveaway, për shembull regjistrohemi, edhe këto për shembull mujna me ble Emeralda, që i bleda 2500, edhe tiketat gjithashtu bë Emeralda. A i ble edhe 2500. Ah, USDT balance, okej. Edhe, qëto? Pesqirë me qitë case. Për pak që e dhija. Qa ka tjetër, edhe qëto sene tjera, janë këto farë e varcat, jo qëto pa të tjera, po që. Qëto janë, ku jena mi qelë 4 qelca për shembull. Sa herë që depozitoj me jep disa qelca që mujna mi qelë, edhe pse ju me rona s'keni mirë na i sen, ja vlen me marrë. Ala një 4. Qëke? Qëke dhe i dikon? Edhe po shkojna tash po hap me kesa. Po shkojna po hap me kesa. Edhe po shkojna të që kjo 25 e po provojna fiatin e jetës. Por pak dur dhe s'kam qare pa e qere edhe një. Po, na e këthej që qëto për shes, po vi. Hajde, o, ama bre qëto. Jo, be, jena e noni herë. Sika! Ai. Mos na bjen ai seni hajrit o Allah. Hajre be kini. Kjo haberi. Pa, sot ta hyra. O, nal ma bre, çdo 47. Po mi diçka ma e mirë o Allah, diçka. Tika. 57, let's go baby. Neo Noir. Nice, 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 nice. Very good, very nice. Hajre be qemi janë jo. Qjo? 35. Jo, besë. Nice. Prendësrimi, Allah, sa është? 344. Ku, ku, bo, që të kaka? Karambit, taloni, mëre. Black Lotus. Hajde po shkojna pak edhe me një battle, pe krijojna. Edhe po i vendosmi disa keca. Hajde një 10 keca qëto. Edhe qëto, po shkojna me crazy mode. Do më thonë Altina do të mi drop mas shumë ti. Për herë të parë po provojna crazy mode, kështu që ta kqyrim. Pit 250. A po vjen sonte, stinara sonte. Jalla, asa, asa. Ajde, diçka ma shtrejnë, vreni. Qona të i ka me berete. Ja, USB në Cortexin. Se djallë sa case-a kanë met. Ka dy. As shti. Për pak, për 60 cent. A, GG. Për një herë e gjysë. Nice try, nice try, shabo. Fatit dhe zarit s'mujna me ditë. Po qelmi edhe naj case, qëto case-a tjerë që janë. Hale që të helpojnë. Shabo më kjo, Allah. A një herë. E që ta varë kena, s'moj më që. Edhe, hajde atë qëto. Pa, ama këta, s'mojna. Hajde, cilën skin, 5G, pe marrëm, pe grabisëm naj skin sonte. Cilin po thuni jo. Cilën skin po thuni me grabit. A po vjen sonte Stilana Kunde. S'po di ty be që s'keni me marrë, no. Na për të bëri na bie, më në në moj di e di, se se, për mu. E marrë që s'na. Inshallah kon aty edhe. Qa e marrë dhe najsen tjetër. A, që Deagle. Që të dyja po t'i grabisëm. GG, me një herë ka ardhe. E ardhë që i skini, fill. Nice. I grabisëm atë që të dyja edhe. Easy peasy. Që t'ja u kalzoj me një herë, bele. E, është në Steamin. Let's go. A po vjen sonte. U kap që kja. Let's go, baby. A qa e tjetra alo, sërë, po, ndërko vjen besoj. Shpresoj t'ju pëlqen kjo video, mos harroni like, subscribe, share, comment, shihemi videon e ardhshme, deri atëherë, bye bye dhe mirë mbetshi.